I shoqëruar nga avokati i tij Fatmir Braka, gjyqtari i apelit në Durrës, Besim Trezhnjeva, u përball për një orë 30 minuta me rezultatet e kontrollit të pasurisë së tij dhe të familjarëve. Sipas trupës së komisionit pavarur të kualifikimit, gjyqtari Trezhnjeva nuk justifikon pasurinë në vlerën e 20 milion lekëve, ndërsa ka bërë deklarime të rreme pranë inspektoratit të deklarimit të pasurisë. Ndër faktet e prezantuara nga KPK se gjyqtari nuk justifikon dhe pasurinë ishte dhe marrja një kredie për blerjen e apartamentit në Tiranë, por me këtë kredi, sipas KPK, Trezhnjeva kishte bler apartament në Durrës dhe apartamentin në Tiranë e ka bler me burim të pajustifikuar. Komisioni Pavarur i Kualifikimit rrëzoi dhe kërkesën e gjyqtarit për caktimin e një eksperti të pavarur për auditimin e pasurisë së tij, ndërsa i pyetur nga mediat, ajo shpreh se pasurinë e ka krijuar me punë dhe KPK nuk i ka llogaritur periudhën 1981-1994. Bashkë me bashkëshortin kam 7 vjet e 5 vjet punë me vajzën dhe ajo që dëgjuat është pasuria ime. Jo, s'jam tardhat kryesore. S'jam tardhat, tardhat kryesore nga bashkëshortja. Është për juve që nuk është llogaritur nga 81-shi deri në 94 nuk është llogaritur asnjë ardhur. Konkluzioni i komisionit pavarur të kualifikimit për gjyqtarin Besim Trezhnjeva do të jepet ditën e premte më 13 prill. Trezhnjeva është prej më shumë se 3 dekadash pjesë e sistemit të drejtësisë, ndërsa ai së fundmi është edhe një prej antarëve garues për të bërë pjesë e Këshillit të Lartë Gjyqësor. Më herët, Komisioni Pavarur i Kualifikimit për pasuritë pa justifikuar dhe deklarim të rrem ka shkarkuar gjyqtarin kushtetues Fatos Lulo.